Një përfaqësi e banorëve të Dukagjinit protestuan përpara bashkisë Shkodër duke kërkuar vendosjen e busit të Lekë Dukagjinit në qendër të këtij qyteti. Protestuesit u shprehen se e figura Lekë Dukagjinit, hartuesi të kanunit dhe krahu I jashtë I heroit Skënderbeu, është me përmasa kombëtare. Lekë Dukagjini është figura më e madhe dhe më e shquar e kombit shqiptar, për krahasim me Kastriotin ka luftuar kundër pushtuesit tegër 500 vjeçar. Por jo vetëm aq, po është bërë bestilja në principatën e Dukagjinëve të palë e Nikol Dukagjini e të Lekë Dukagjini. Në ka lënë testament, kanunin e ti Lekë Dukagjini që I ka banerë marë komi shqiptar dhe studiotën nga gjitha kancelarit botnore. Populli Dukagjinit kërkon të takohet me kryetarin e bashkisë për vendosjen e monumentit Lekë Dukagjini në qendër të qytetit Shkodrës. Ka dy vite, s'kena lënë derë pa trokit. Kam takuar vetë zotin Edi Rama në samitin e diasporës. Edhe më ka premtue se do të vem Lekën në Shkodër. Kryetari I bashkisë, zoti Benet Beci, na ka premtue se do të vem. Na kërkojmë nga kryetari I bashkisë na presin dhe të na japin sa më parë, të vendosim Lekën dhe për këto pashkë si po vinë, të vem Lekën sa është I gatshëm. Kryetari I bashkisë së Shkodrës ka arsye të na presë. Busti Lekë Dukagjinit është banë edhe pret për të vendosë. Lekë Dukagjini ka kërë krahi djasë I Skënderbeut. Dukagjini ka projektuar kushtetutën e parë shqiptare. U lanë harresa, u harrua kret Lekë Dukagjini, luftari mafit Dukagjinit e Shkodrës e I tonë Shqipnis. Kemë kërkuar disa herë me në dhonë vendin për të bënë monumentin e Lekë Dukagjinit. Fjallë dhe mira kanë genë vazhdimisht. Bënë gjanë nuk është. Protestuesit u shprehen se Shqipëria është mbushur me varre greke, serbe e malazeze, apo buste të pushtuesve turqe grek nga veriu në jug, ndërsa për personalitetet kombëtare si Lekë Dukagjini ka një hezitim. Sot ne kemi vendos monumentet pushtuesve dhe realisht s'kena vend për atë që na ka ndërtuar themelet e kombit shqiptar, jo vetëm në Shkodër. Me Hasan Riza Pash, por mundësisht edhe në Vorjopir, ku gjithmonë grekët kanë pas pretendime për trojet tona, kanë venos misotash ose e trashikimtar parar së tynet. Kemi investirans mundësisht, kemi ushtar e Turkut, një kohë që kanë lënë jetën në Turqi dhe I kanë bo heroj në Tiran. Ata njerës që bojnë të veprime, janë antishqiptar. Ashtë mush toke e Shqipëris me vore greke e serbe, me antikomtarë. Me ata si ne kanë vjell kulturën, ne dalim aty e thomë, ne vollën lahutën. Ne se vollën kërkush lahutën, ja ulla me vetë sërbëve. Sërbët kanë njësë me quen UNESCO kanunin. E qa? Me vjell kanunin e Lekës. Kanunin nësë po vim këtu me vun ligjet e Lekës. Po vim me vun Lekën, me vun kulturën tonë, të arshikimnin tonë, se ne jena arbënor. Saher ju ka lypë kësaj Shkodrët, e I kanë rarë e te zeza, na jena kanë këtu me rëptonë. Kena derë zjak për këtë tokë, për këtë Shkodër. Na I kena dhonë dëshmor, I kena dhonë artista, I kena dhonë profesora, I kena dhonë kulturë këti qytetit. Pa malësit male, pa Dukagjin, e pa mirëdit, kjo Shkodra do t'ishte një lumë. Pas protestës, kryetari I bashkisë Shkodër Benet Beci reagoi përmes rrjeteve sociale duke thënë se ndihet në vazhdim, do të mirëpresin një takim banorët e Dukagjinit për gjetur një zgjidhje të përbashkët për monumentin e Lekë Dukagjinit në qytetin e Shkodrës.